إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فلندريم تقن الله عز وجل أتى فلندروي مبيتين ديهما دفالي كركويم Selavatet ja qojnë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes e tij, shokëve të tij dhe krejt muslimanëve që kanë pasuar e pasojnë dhe do të pasojnë rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Lëzër të dashur musliman, xhamatin të nderuar, nëse do të flasmi ose kjo do të jetë xhumaja e tretë që flasmi për një prej mucizateve, prej mrekullive të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Një dy kina pas për me në maherët, tash kjo e treta. Mi po kjo veç sa me bo një shkëputje të vëgël në historiku në Nuhit, alejhi e selem. Ndërsa, sot do të thotë për një muëgjizet pejgamberit, asem, për një mrekuli që ka pas pejgamberit, asem, e që i ka ndodhë gjatë jetës e ti. Dhe kina pas për me në që mrekuli të thotë dishka që e thënë regullin e natyrshëm që nifet të këna. Regullin e zakonshëm që nifet të këna e thënë mrekulie. Vjen dishka e jashtë natyrshme, nëse i themi kështu. Sot të flasmi se si pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka pasur edhe një mrekulli, i ka ndodhur pejgamberit sallallahu një mrekulli në raport me qumështin. Në raport me qumështin. E kena përmend disa të tjera mrekulli kush do ni kthehet, pastaj këtu do të flasmi disa një mrekulli për që i ka ndodhur në raport me qumështin pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Po ja nisim prej hadithit të cilin e transmeton Imam Buhariu, e transmeton edhe Imam Ahmedi, Imam Tirmidhi, Ibn Majah dhe të tjerë, dhe hadithi, do më kur thëmë Bukhari është zdiskutohet që është i sakt, vjen prej Ebu Hurajres, edhe të regon gjarjen vetë Ebu Hurajre, radiallahu anhu. Thot Ebu Hurajre, shok i pejgamberisën, dhe sahabiju që mas shumë ti ka transmitu, hadithe, thot se, unë thot valam do të këtët Ebu Hurajre, thët, in kuntu le atemidu bi kebidi alal ardi minë lëgjuar. Ka herë, thët e Ebu Hurajra, unë do të ke qaqë fort isha i uritur, sa që u do të ke me shtri borkin tem për tuke, mu munol pak një tru uria. Ose, thët, ka njëherë, bile e lidhësha në i guri në borkun tim, përshka këte urisë modhe, kështë thët e Ebu Hurajra. Bile, ko hadith tjetër, për Ebu Hurajres, ose në gjari Ebu Hurajres, ju në këtë adithin që po e flasmi, thot që ka posë rast, qaqë që jam kon i uritur, sa që më është dorë ka pak më shkaravit, kështë në përtuk, i uritur shumë, dhe ka orë një sahabi tjetër, thot më ka qitë komën në qofë, duke me ndu që mu më ka hi e gjini, ose më ka ka për gjini, shejtoni, mi po e të që o e lemra ha, se s'kam pun me gjini në këtu mirë, jam po, tjetër se në kam gojlën. Më rëndësin këtë hadith që po e sirëmi si argument në ato që po e thunë si mrekulije pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, thot Ebu Hurajra, e qka të baj? Thot e mora një ditë të dhe dola të si thunë nasin në shesh me dalë. Dola në atë vendin ku ishin në rrugë ku u enë që në taburat asajt, njerëzit. Dola, thot e erdi i parin, të parin që e takova, ama isha shumë i uritur. Porin që e takova, tha e takova Ebu Bekrin, radiallahu anhu. Thot e takova Ebu Bekrin, edhe i thash Ebu Bekir, a mu i me pyrë dishka, tha, ha, qka ko? Tha, që kjo ajet që shkuptuhet. Tha Ebu Hurajra, unë jo që nuk e disha zbërthimin e ajetit, e disha. Por, tha, ju fluka Ebu Bekrit, mësë rastisht, po ma kuptan gjendjen Ebu Bekrit që une jam i uritur shumë, edhe po më thet, hajde mas mejet, që këtë alon dë bëkë. Mos më thetë qështu? Mi e pëtha, nuk kuptaj Ebu Bekri këtë qështje. Sma kuptaj urin time.
Mas bjega jetin, po kjo ajete, ko këtë kuptim, ka zbrit për qita, shkaj, prej që ona petë mos pavjene, e kështë jetë ma kuptan, erdo meri, tha, radiallahu anhu, wa anhum gjmein, erdo meri, Omer, e kam një probleme një ajete, ha? Që është kuptuat që kjo ajete, mas bërthene, Omer, jetë, kjo ajete kuptuat që shtu, ka zbrit për qita, pjatë e kam këtë, edhe ato më thëmë, Allah e disha, po tha, se Buharia ka qeni ditur, edhe ato më thëmë, disha, po tha, thësha, mos po më thetë në e ka, Omeri që hajde, dhe bëkë se këke uriti, s'ma kuptaj, tha, mu përgjegj, shkaj Omeri. Mirë, po tha, tu i najt, erdhë, tha, erdhë njeri më i miri, besniku, erdhë njeri më i sinqeti, erdhë ai, që i kuptaj kesenet, ma mirë, erdhë pejgamberi, sallallahu alejhi wasallam, po qka ke tha interesant, si unë po, tha mu pejgamberi, sallallahu alejhi wasallam, ma kuptaj, si s'kam pun pyetje edhe kur gjonë, edhe më dojtu më njëherë, ma kuptaj në gjendjen time më njëherë, ma kuptaj. Dhe kjo është një mësimbili për udhëheqësit që gjemotit të tyre, popullit të tyre, mja kuptu gjendje më njëherë. Ju me në përshumë me vujt vitet të tëra, derit ma sa viteve vujtje, pasaj me thonë që ta kuptuva se shfa pas këti. Ndërsa, tha mu më dojtu, se pejgamberi kur ma po gjendje më kështu, edhe bësë që ishi pejgamberi pak. E vërejti se pse amor. Tha, Ebu Hirr, nuk i tha Ebu Hurejre. Se Hurejre, i thujnë, moce, se nuk është am një plut kjo Ebu Hurejre, se ko një 30 amra që i thujnë që ka posë, pa e lo me shtoni e që nivet në literaturë Ebu Hurejre. A mu i tha Ebu Hirr, Hirr, nëse për këtijet është një maqyuk i vëgjil. Se Hurejre edhe është moce, vetëm se Hirr, maqyuk i vëgjil. Pejgamberi a tha në ledatim plus. Në ledatim. Hajde tha, më bësqesh tha, hajde mas meje, tha, o Ebu Hurejre, o Ebu Hirr, ose Ebu Hurejre, hajde tha mas meje, shkova mas pejgamberit, kur ku unë tha, shkaj të një prej shtëpive të ti, shkaj në shtëpin e ti. Edhe, veti akodi shka këtu, e po një kad, i thujnë arabisht, një taz me qumësht. Amo këtë tazi me qumësht, si mbyllu kështu është, para fërsisht i ko një 2 kg dotima, 2 kg, ose 2 litra tashme që është qumështi, 2 litra e dotima. Sko shumë a shumë. Edhe i tha bashkjortës të veta, ka është orë që kjo qumësht? Aja i tha, kjo qumësht, këtë pse për bishtë hadith, me galdu mërkullia e pejgamberit në qumësht, përsta për në këtë hadith. Edhe të ka është kjo qumësht, ata të ka orë, e buhëre, ata e kishtë haru, por nëse ka haru, por shkak se në atë moment ka qenë shumë i uritur, se ka ditë a tha bashkëshortja e pejgamberit se ka orë prej një grua sa ka prunë dhurat apo ka orë prej një burrit, dyat i përmendë Buhariu, tha që ka orë nuk e di, tha prej një grua sa prej një burrit. Ta kanë vënë si lloj dhurate kështu. Edhe pejgamberi ka pasur me pyet, por shkak se nëse ka qenë hedije, e ka pranuar pejgamberin. Nëse ka qenë sadok, pejgamberi s'ka pranuar. E ka postë të ndaluar dhe këmë pas ka dhunë gjumë pëse pejgamberet e këmë postë ose pejgamberi në Muhammed sësëm e ka postë të ndaluar me morë sadokën. Me rëndësi e murë, edhe unë nuk zhuva. Se një 2 litra qumësht, po tha që tashtë, po pi që të adim, e lëhamdhe u zhuva tha pak. Kërë më tha, e buherë apet, si levatim kështu, ose e buherere, apa shkata të ehli sufa. Ehli sufa, të regën e buhërera e në kohë disa mësliman të cilët nështë e në shpërngull për i vendeve të ndëshme kënor në Medine. Kënor Medine, s'ken pos familje, s'ken pos shpia, s'ken pos edhe e ma shumë e Helisufa kënajt në gjami. Kur zbërthehen hadithet, e Helisufa i në silë. Herë kënë një 14 veta që s'ken pos kënajt në gjami. Herë jënë kënë një 17, ma shumë t'i ka shuderi dhe në 400. Dhe më katë numri, po e buhërera dhe nuk e di sa kënë numri. Ke numëri madhë. Edhe këmë tha e buhërere. Tha, a pa shka më mi thije se, tha të buhërere, ata ishin njërë të vorëfër. Që kur kishin të lo, kur ju vike pejgamberit, na i sen, na i hedije, dhurot, atër ja bike pejgamberit atyne, edhe pak, edhe pejgamberit hanko se pike bashkë me ta. Nëse i bike na i sadok, pejgamberit nuk hanke sadok, dhe ja bike hane jo krejt vetë. Kur më tha, mu tha e buhërere, e buhërere, a pa shkën be tha, thirmi tha, e lësufen, a, tha që ta është u nuk u merë, tha, nuk e prita mjerë. Se unë e paramendova që ku punë e Helisufa, ku me di së njëri është në gjami, tash atë, a 40, 50, 60, a i qina, së është numri të një, unë të jam i pak, se ata bili ka ndodhë në herë pejgamberi, ka që unë të jam i pak, kur më tha që shtë, po, që ka me bon, tha, se urë një zotit edhe i pejgamberi, zgudzeshmi me thimë.
Tha, o, bo, po shkaj, ja Rasulullah, po shkaj, kur shkaj, hajde dhe se pi u thirë pejgamberi, se bëllare e selim. Edhe në ofër shpis pejgamberi, edhe u rëndetën. Po, që këta një henez më interesant, ja pejgamberi, sallallaj, se më tha, e buhorere, meri ti jepi. Ata më vike, thashe, unë isha i pakti, jo, ata, unë e tha. Tha, jepi ti, kur janë isa ta mjëdhon njënit, me nëjshë si kur, me pi ma pak, më mloni tru, se 2 litra me 4-50 vet, adin, tha, pike njëni, po tha, nuk u shike, se ato një fa konto që nuk shifet vet, malon ke konten. Knatën, nëse që me thonë, shishën, nëse. Ja dhonë shatë tjetërit, me rënë që shto, dhere saj kërtu më kejtë. Po thë hanecë, o meti, thë kështu në ndorën ti me hanecë, o meti që mështë. Gjitha tha 4-50 veta, a 6-10, a 7-10, sa ku numëri shumë i madhe, Buharia nuk e dike, a më halësu, fa të ka duha se sa e në konë, a petë o meti që mështë. Po pejgamberi, sa lësëm tha, në fund të më këshyri, tha mu, tha edhe bësheshi pejgamberi, tha, e Buharire, kemi metë veqën edhe ti që thashtë. Thashtë, vëllaj të vërtetën e tha i dërgumizur, veqën edhe ti që thashtë, kemi se ketë ungapen, ketë apishin dhe ungapshin. Atëherë, tha, pejgamberi, sa më tha, peti, tha më sion, një dhash pejgamberit, po pejgamberi sa e debili, sa i sjelëshëm, sa i doshur për umetin e ti, edhe pejgamberi kështë nevoj me pi, ama njëherë ju dha krejtve, e pasaj me pin vetë, mi po edhe para e Buhurejrës, apet nuk piti, tha merë tipi e Buhurejrë. Dhe shkeme onë, sa po, më shumë tha urdhër i pejgamberit, ja njësa tha unë me pi, po e lashta pak si mongi, që e pepe tha, unë apet edhe pak si mongi, pepe tha, edhe unë apet, deri sa i thash, vallohë, ja Rasulullah, së më kam e tash një vend, këm pa mushi tash. E musha ta borë këm plët, edhe pastaj, e musha, krejta ta, sahabitet i shukët e mbëshen borë këm e tyre, edhe në mbusha, edhe pejgamberi, se sëm, pastaj e murë pejgamberi, edhe tha boni bismillah, falendare Allahun, edhe e mpiti një tru prej, e piti prej qumë që shkam beti. Konkluza që ti hadithi, qëla ishte, se prej një 2 litrëshe qumësht, petën gjithë ata ahlusufa që kënë qenë, edhe Buhurejra që qaqëfort e Buhurejra ka paramendu, që është i uritur, ose i etur, sa që a e kështë e pi këtë vetë, ata petën këtë ahlusufa, edhe Buhurejra piti, edhe Buhurejra, edhe pejgamberi, dhe henez prap mbeti, qumësht prej asojna përshkaktë, do ost pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo ishte një prej mrekullive që ndodhi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në qumësht. Prej sona që ka muna me përfitu, ishte se kur ja dha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam qumështin e Buhurejrës, i tha Buhurejra, pe ti, ullo dhe pe. Fjona ullo edhe pe, nga që kjo e kënë zirë më hadithin, kënë tonë që e ka pelqy, ka qenë e pelqyër, te pejgamberi mos të hapë, ose e pelqyër, sa kemë bëvajgje, po nuk është bashkështu, edhe që me pi ujë, ose pejgamberit i ka pelqy, me pi ujën ullur. Ullur dhe pi ujën. Edhe kjo, te këna pelqyët. E sa këta në fjollë, që kjo që pelqyët, jo në njërë obligative. Pastaj, prej tjetër që ka përfitujna prej aditit, që qësh e boni pejgamberi, salasem, me e Buhurejrën, që zotnijo i shpijes, zotria i shtëpis, mas pori jep me pi dhe me hongër, jep, ose me pi, në këtë asmeshtë një është aditit bën nas bukfarë kështë, jep me pi mosafirve, pastaj zotnija i shpijes me pi vetë. E nuk është prej e debit të mirë, zotnija i shpijes me pi pori vetë tanë mjëdo mosafirve. Juve që kaqë? Juve që zëtë një është pi, se këtë pejgamberi këtë nuk pike vetë, por edhe aj që i shërben, komën si njoni, a orë të ty më të një musit, pak i më shumë me sene, a orë më të ndihmu, edhe aj nëse i shërben, edhe aj ju me pi pori, pa aj prap i fundi sikur që pike e Buhurejra, mas krejt e Hrisufës që pike pite e Buhurejra, e pasaj nga që kjo është nëzirë, dhe aditet e tjera, është nëzirë se preferuat për sunetit, prej të pëlqyres, është aj që i shërben, jep ujtjerve aj me pi i fundit. Pasaj, prej të mirave që ka përfituat për atit, nëse një një kohë nëjë probleme sene, banë më smja thonë, o, nga një, si kur e Buhurejra në fillim, a nuk dhullë, o, Abu Bekr, ose Omer, bojnë leni këtu hadithës, ose ajetin, se ju jam të kuptu, o, jam pokë krejtë, nuk i të i kështu, edhe nga që kje kuptu, o që, mune sa me më shef ma shumë problemin që ka ti e ki, është ma e mirë për ty. Pastaj, edhe tjeta që ka përfituhet, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka e përmendi Allahun kër janë isi me pi ujin, bismillah, edhe falendarej Allahun, azze vëzit. Këtë që të nëzirën për jadidit. Po e bivisht edhe një nxorje të vëgjën, që e forcën këto, që i ka ndodhë mrekulli i pejgamberit, se krej që ka kënë këtë hadith, mrekullia e pejgamberit në qumësht.
që shushtu gjitha e që mështi 2 litrë ta, 2 litrë u bo me pi kejt, ata 4-50 veta, 60, nështë ta i shinjën ko, nështë edhe ma shumë, që më vishë e kalzua që për shak se Buhareja se ka të regu në mësë ka qenë, më vishë e të regua so janë Helesufa, kejt me pi pe 2 litrave që mështë. Kjo është mrekulli e pejgamberi së rësëm. Ka ndodhe rast tjetër, është një ngjarje që i thënë ngjarja e Ummu Ma'bed. Ummu Ma'bed përmenet në librat e historisë. E ka përmenë gjithashtu edhe Imam At-Tabaraniu fi Mu'jamil Kebir. Edhe Ibn Kathir në Bidaya wa Nihaya mbullimin e tretë. Edhe vendet e tjera. Përmenet një ngjarje Ummu Ma'bed. Kjo Ummu Ma'bed nëna e Ma'bedit. Pamnin e plot, nëse mund ta më thonë, e ka pasur ti këtu binti Khuwailid ibn Khalid. Çishtam në plot. Ummu Ma'bed mjafton për juve. Dhe një ditë kur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e boni shpënguljen për në Medinë. Kur e boni shpënguljen për në Medinë, pse ishte pejgamberi duke u ndjekur, qëndroi pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në shpellë 3 ditë, qëndroi në shpellë derisa u anën mushrikin e tasajt për me kërku pejgamberin me mbytyse. Më rëndësishëm e gjetën dul pejgamberi dhe u nis për Medinë. Kur dul, ishte në periferit domethënë të Mekës, që ishte në far vendi mes Mekës dhe Medinës, e takoi një tend. Një tend, më thon, shtëpi kasoll, këtë e vjetë kështu. Atu kishte qenë një grua. Dhe ajo grua kishte posën Ummu Ma'bed. Dhe ka qenë një grua besnike, një grua që më thon që ka dhon shumë. Kush ka kalu, asajt i kalon, qumësht nëse ka posë, nëse ka posë mesh i kalon, që ka posë i kalon, i ka ndihmu ullutarëve, se ka qenë qësu si nullë mes Mekës dhe Medinës. Kalej pejgamberisëm, ato ishte pejgamberisëm, ishte Ebu Bekri, gjithashtu ishte Amr ibn Fuhejra, edhe ishte aj që ja drejton të rrugën, ishte Abdullah ibn Urajqit, që kë i ja të rëgën të rrugën. Ishtë në tonë një katër veta, po? Ishtë kur kalun ka e shpia pejgamberi edhe ishte i uritur, pejgamberi sëmë edhe i unët edhe i uritur, edhe Bubekri edhe Fuhajir edhe këta krejt ishin, pejgamberi thëtë nërmi pak të që kjo ka sula, edhe hinen, trëketen, na fani mësë që shqesim, ako mundësi me ju pyt, ha? Ako mundësi, edhe i pejgamberi sëmë, ako mundësi me ju pyt, ishka, ha? Mos kini na i sen me në dhonë, ose me ngronë, ose me pi, valla tha që kjo vita ka morë, tha, telosh e modë, thatsie modë, s'ke mas kur gjo heqë. Pejgamberi sëmë po këshu ka aburri i sojna, peshe një farë dele, ose disa i kanë thonë dele, e thot e zajtë kështu, disa i kanë thonë s'ka qenë as dele se s'ka nuk ka linë kur aja, që me thonë aja dele që s'linë kur, që shqituj. Mi po e zajtë, tha pejgamberi sëmë, po qaton, a muj me mbjellë qaton, edhe me pi qumë është bili se jena uritë. Po aja tha po, tha mërë, tha shlirë tha mjële, po s'kota aja nuk ko qumë, tha aja nuk mëras me hecë, qa që zajfo, sa që s'mon as me hejtë, përsta ai burë jam i ka morë delet e tjera, ma kalon këton këtë. Pani tha, a mjep leje mu veç të kërkaj, ose të pamjili, a mjep leje, po tha leja të kuftë, po s'ko kur gjoha, ja. Bimna tha, ja pronën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pejgamberi ja prejkë vendin e qumështit të soj, edhe boni do pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe atë shumë i ju rritën vendi qumështit gjitë të soj që i thujnë, atë shumë sa që mu komp nuk i kishte, ishte problema ja tani dhe përmenajt, për qumështit të matë që ju bo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, bim në tha edhe një enë. Dhe enën që ka ja prënë në hadith, në këtë në transmitim, është orë që i prënën enë qatë so mujnë me pitë pej tre deri në nën bura. Një rahtë me pi, një rahtë prej 3-9, që ka shumë që i ti qumësht, aja në fakt s'kishtë qumësht heq. Edhe pasta i piti pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, piti, o që ditë kja e gruja, kërë e shike? O mu Ma'bed që ka ndodhë, po kje goti ke për me cëfë, që kështë ka boni këtë, edhe me rëndësi, piti qumësht, petën kaj shukë të vetë, mi po aja që ka interesantë edhe këtu, pejgamberi nuk piti i pari. Si elqoj qumështin, ja dhe Abu Bekrit. Jadha shuk vetë që ishin për cilje. Pastaj e mjeli edhe njëherë e jadha edhe non edhe Ummu Ma'bedit, zëtëreshës të aso shtëpije. Këtë në fundë më tonë pejgamberi piti për vetën e ti. Edhe mirë kërkoj leje shkotën pejgamberi sëmë. Kur erdhë mas një ku e buri Ummu Ma'bedit, Ebu Ma'bed, i thunë kështu, ne më në tjetë ka posë. Me qka që ka posin nëfkë, edhe janë me delet. Kure po e dike që kalon një dele, që asë nuk ka lindë ajo dele kërës, a kon goti për me cjoftë, s'ka mujtë asë me hesë, mi bashkan gjitë deleve tjera, edhe i tha, kure po, një tasë të madhë kështu, që mujnë me pi deri pej 3-9 bura me pi, edhe mësë me mujtë me argjitë, edhe i tha, Ummu Ma'bed, ka këtë omër kështu, ka të erë, tha, valla, ka të erë, kushta pruni, ka të piki. Tha se së dele të unë i këmë posë ketë me veti, veç aja që s'ko këmë lënë këtë, që s'ka mujtë me hecë. Tha valoj, tha, ketë e kë une një njëri bereqetë shumë.
E përmeni kështu, keni njëri i bereqetshëm. Tha, kush ke? Tha, keti unë një njëri janisi për shkrumën e pejgamberin. Keni njëri me një ftyrë të bukur. Keni njëri me ato vetat mira. Bili për shkrimin që ka vonë gotë një literaturë, dikon tjetër se gjoni vetës e kja që ka vonë për shkrimin. Keme një ftyrë të ndryshme. Keni njëri me do flokë të zeza. Keme një mjekër të shpesht. Keni njëri që kur buzqeshte aj si kur diamant të dham të ti ishin konë. Keni njëri që asë nuk e shumë i gjotë më të qudi gjatsia ati, pas gjëgj i vëgër i shkurë, po ishko mësatorë. Keni njëri zhvillë, keni njëri kur falke, falke rollë, ama qatë kur falke, të ka i keme ngu. Keni njëri që aj kur falke të shka sahabit, do ju sa, shukët e ti, se keni nuk thikë sahabit, do shukë që a përcjelëzën, ata nuk i thishin dy fjolë, me njëherë mja kry, ata shka i thikë aj, ke tha që kërë, e janë isi për përshkun pejgamberin, ke qështu, ke qështu. Tha, vallohi, ja thënë, Ebu Ma'bet, vallohi, po kërë qenë ka qaj që janë të kërku mushrikinet, ata që janë kërku korajshitet, që po e kërkojnë, po që kërë qenë ka? Vallah, tha, e këm pas pos plan, me ju bashkan gjitë që ti buri, tha, po që ka kakon, s'ka kakon na fok me qilushtë, a më do t'ju bashkan gjitë, na, si ta gjoj, një rrugë, kam ju bashkan gjitë këti njëri, tha, se që kërë është qaj? A, tëherë, shkoj pejgamberi në Medinë, mas disa viteve, ose mas një kuhe, vite s'ka përmen, mas një kuhe, shkon Ummu Ma'bet Medinë, hale nuk ishte hinë islam kjo, shkon në Medinë, kur një qënë që e pat Ummu Ma'bet, që kjo e kishte një qënë me veti, pa i qëni e pat po pejgamberin atëherë, edhe kur e po e Ebu Bekrin Medinë, a i qëni vetë, djoli vetë, i tha, oj në unë tha, që qaj në qaj djoli tha ka qenë me ato të bereqeqmin, që e djoli ka qenë me ato të bereqeqmin, se kohë i tha që një njëri bereqeqëm. Kur shkaj, e ta kaj tha, e tha, kush ka qenë qaj që ka pas qenë atëher me juve, e bube këta, pëse se dina, pa e është i dërguar i Zotit, Muhammedi sallallatëm, tha du më shku, ako mund si më quta të qaj. Shkan edhe pranën islamin, ajo, e pejgamberi së tëmë, për atë respektin që ja pa të bonë ultim atëher, atëher pejgamberi së tëmë, ju dhatë mirë, edhe shumë, edhe pranën ja islamin, pasaj ajo bon sebeb, shkoj të kasulla vet, e pranë islamin edhe Ebu Ma'bet, burri i saj, edhe familja saj, edhe vllavi i saj, edhe u kthyn në Islam pasaj ajo ka vdekur në kohën e Uthmanit, radiyallahu anhu wa anha wa anhum ajma'in. Marrësi, cila ishte pjesa argumentimit se një dele që s'ka pos qumësht dhe s'ka lind kur, u bo me qitë gjithata tomël, gjithata qumësht, kështë e prej mrekullive të pejgamberit, sallallahu aleyhi ve sellem, e inshallah e tjera flasmi për nëjë mrekulli tjetër, e lusë Allahun azze ve gjithë në fort në mshërën, e lusë Allahun azze ve gjithë që me pejgamberin të Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, dhe me pejgamberit e tjerë në gjennet të në bashkan, e kulu qauli hadha, estagfirullah, heli ve lekum, festagfiruhu, innehu hu l-gafurur rahim.